vazhdon të bëhet kryetar komune? Pse don të bëhet kryetar komune? Si don të bëhet kryetar komune? Kur don të bëhet kryetar komune? Ku don të bëhet kryetar komune? Zgjedhjet komunale 2013. Çdo mbrëmje në ora 20, drejt për drejt në TV 21. Çka? Jo, jo, s'ni. Prishtinë e premte 1 nëntor. Çka? Jo, s'fulli, jo. Çka? Ja, ja, unë s'qa. Çka? Po që janë e kalzaj. Pyetje tuaja për kandidat i pres në kalzo.com. Na kem faj që nuk fulëm. Mos lejo dikush tjetër me votu për ty, sepse kush voton, s'ka ban.